cilësohet unike dhe mbart një histori qindra vjeçare, por mungesa e vëmendjes ka bërë që ajo të degradojë. Bëhet fjalë për kullën ku ka jetuar intelektuali dhe patrioti Mirditës Zef Ndos Ndreca, krau i djathtë i kapedanit të Mirditës Gjon Markut. Banesa ndodhet në kodër Spaq dhe është shpallur monument kulture që mbrohet nga shteti, por megjithatë në të previtesh nuk vihet dorë. Muret janë plasaritur në shumë pjesë të saj duke rrezikuar shembjen nga çasti në çast. Nipi i Zef Ndos Ndrecës rrëfen historikun e kullës së vjetër shoqëruar me shqetësimin e shkatrimit të saj. Çka kush më po, as tash 25 vjet çka kush më po. Është shumë e nevojshme shteti të lartësojë këtë emën edhe nuk ka sallë ky emën, Mirdit ka edhe emra të tjerë, ka edhe kulla të tjera. Nuk ka vetëm kjo kull, por vetëm kjo kull, si ka thënë ai, nxjerr tym. Edhe aty ku nxjerr tym e diti se ka edhe zjarr. Institucionet kulturore të Lezhës pohojnë se kulla është të paktën 450 vjeçare. Ka 4 shekuj lezhizëm histori në kurrizjen e saj. Ka nevojë për ndërhyrje. Nërhyrje sa më shpejt, nërhyrje gjenë, sidomos të këpjesa si që shifet qartë, të këpjesa ku lidhë kati 2 me katin e 3, ka nevoj për mbushje dhe fugatim, gjithashtu dhe pjesë të brendshme ku kanë filluar disa shkarje, plasaritjes, rezultate lëkundjeve sismike, pra gjithësi ka nevoj për ndërhyrje me një heshë me gjitha nej, për konservim dhe për restaurim. Fshati Kodër Spaq në Mirdit, ku ndodhet ky monument kulture, është një vend banim shumë i hershëm dhe pikërisht këtu e kanë zanafillën edhe formimi i sistemit organizativ të bajraqeve, por mungesa e promovimit ka bërë që t'i mbuloj pluhuri harresës.